Familia Ramadani nga Shtimja të dielën humbi 4 anëtar të saj, mes të cilëve një 10 vjeçar në një aksident trafiku që ndodhi në Koshare. Sali Ramadani, familjari të vdekurve, tha se për aksidentin u njoftua përmes medjave, derisa tregoi momentin kur shkoi në vendin e ngjarjes. Por ose kum ditën veç kur e kum po nëpërmjet telefonit internetit. E kum po, e kum njoft kirin, e kum mor kirin te me djolin tjetër mi shku. S'ta kalon policia me shku, tani ku i thas, jo, familjori juni, në leju shku, po atë si shikon ku fume të ishë bëtë bojtë. Po më duke që këtë të katit në vend ishin metët, se shkon ndeshje botë për bolli. Ramadani mes tjera është bëri thirje për kujdes në komunikacion me qëllim zvoglimin e aksidenteve me fatalitet. Apeli ju në policia sa ma shumë me dalë në rrugë, edhe me mujt me qitën kësë kur blicat që kanë mi ashtë mi fotografuën kamerat e blicat, denimet e meritume mi morën. Jo denim 20 euro, se 20 euro denim, kur se në olion se në plak. Ndërko, edhe pjestarja e peste e familjes Ramadani, e cila ishte në vetur është në gjendje të rënd, duke u trajtua në QKUK. 10 vjeçari cili vdish ishte në zënë si klasës e 4. Shkolla fillore e Mindurakun në Shtime ka shpallur ditëzije, pasi që nxënësi i kësaj shkolle Yla Ramadani vdiq në një aksident trafiku së bashku me familje. Ditëzije ka shpallur edhe komuna e Shtimes. Ndërkaq, prokuroria themelore ka paraqitur kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit në gjykatën themelore ndaj të pandehurit M në ndyshimet se ka kryer veprën penale rrezikimi trafikut publik. Katër anëtarët e familjes Ramadani u varrosën gjatë të hënës.